Zonja dhe zotrin, mirëmëngjes. Unë jam Simi Samardžiu dhe ky është Euronews Albania. Do të jemi bashkë në orën 16:30 sot, për ndjekur të gjitha zhvillimet që kanë ndodhur, për të analizuar ngjarjet që kanë ndodhur, por për komentuar edhe ngjarjet që kanë ndodhur aktualisht dhe një ngjarje në fakt e rëndë ka ndodhur në fshatin Qesarak të Maliçit në qarkun e Korçës. Mësohet se një 62 vjeçar ka plagosur në këmbë gruan e tij Pollumbesha Muçllari dhe në kokë ka plagosur djalin e tij të quajtur Kamber. Ai ka hapur zjarr ndaj forcave të policisë lokale, të cilat shkuan në banesë më një herë pas njoftimit. Burimet nga vendngjarjes bëjnë me dije se ka patur her pas here shkëmbime zjarri mes 62 vjeçarit dhe forcave RNE-a, të cilat kanë shkuar nga Tirana. Ajo çka konfirmohet nga informacione paraprake është RNE-a e vënë në pozitë vështirë nga të shtënat e autorit, ka qelluar drejt tij duke lënë të vdekur në vend. Dhe grupi ekspertëve është duke bërë kyrjen e vendit të ngjarjes, ndërkohë që bashkëshorti dhe i biri ndodhen në spitalin e Korçës me plagë të marra në kokë dhe në pjesë të tjera të trupit, por ndodhen jashtë rrezikut për jetën. Dhe duke u ndalur tek kjo ngjarje, burimet konfirmojnë se autori është neutralizuar më njëherë nga forcat RNE-a, ka pasur dhe një reagim nga ana e ministrit të brendshëm Taulant Balla lidhur me këtë ngjarje, por për të rrehet më të fundit lidhem njëherë me kolegu Gjensil Shkëmbi. Gjensil, përshëndetje. Atëherë, çfarë është kjo ngjarje, dinamika e ngjarjes dhe gjithçka tjetër çfarë ka ndodhur në orët e para në Maliç? Përshëndetje, në fakt bëhet fjala për një ngjarje të rëndë në Maliçin e Qetë. Është pikërisht Ramiz Muçllari, i cili në këto momente është i vdekur për shkak të neutralizimit nga ana e forcave RNE-a, ku ai është përplasur me tonë të paktën 3 apo 4 herë duke shkëmbyer kështu edhe shkëmbime zjarri. Bëhet fjala për erorën 11:30 të natës ditën e dieshme, aty ku ka nisur dhuna e nga Ramiz Muçllari drejt të Pollumbeshës, e cila është bashkëshortja dhe Kamberit, i cili është i biri. Nga informacionet që bëhet e ditur nga ana e drejtorisë së policisë së Korçës, bëhet me dije se pikërisht Ramiz Muçllari ka qenë një person i cili kuroi, pra ka pasur probleme mendore, po ashtu me nga vendi i ngjarjes dhe komshinë të tij kanë thënë Euronews Albania se ditën e dieshme gjatë drekës e kanë çuar në spitalin rajonal të Korçës për të marrë medikamentet adekuate, ndërkohë që në darkë ka nisur gjithë ngjarja, e cila duhet thënë që ka qenë një sagë e vështirë për familjarët, për komshinë, për po ashtu për forcat e policisë drejtorëve të policisë Korçës, por edhe për forcat RNE-a. Në 11:30 Ramiz Muçllari ka goditur me thik në shpatull bashkëshorten e tij Pollumbesha Muçllari, e po ashtu ka goditur me qytën e Kallashit, djalin e tij në fytyrë. Të dy prej tyre momentalisht ndodhen në spitalin rajonal të Korçës. Un kam qenë, kam hyrë aty, i kam parë ata, por ka qenë e pamundur për të komunikuar me ta për shkak të situatës të traumatizuar, ndërkohë që menjëherë policia dhe forcat RNE-a kanë mbërritur në vendin e ngjarjes diku rreth orës 2 të natës, aty ku kanë filluar të komunikojnë dhe të shkëmbejnë fjalë pikërisht me personin, me Ramiz Muçllarin, duke komunikuar për të ofruar ati e për të dorzuar, ndërkohë që nga vitit që ka siguruar Euronews Albania, duke qartë në fakt edhe të shtënat me armë zjarri, me kalash nga ana e ti drejt forcave RNE-a. Ka patur 45 minuta kohë për të komunikuar, për të ndërmjetësuar, ai nuk ka pranuar për të dorzuar, ka patur përsëri shkëmbime zjarri, rreth orës 6:30 minuta, aty rreth kësaj ore, plumbat e RNE-as kanë prekur trupin e Ramiz Muçllarit, i cili ka ndruar jetë me njëherë. Ka ardhur policia shkencore për të bërë ekzaminimin e trupit dhe ekzaminimin e ngjarjes, sepse nuk dihej në qoftë se Ramiz Muçllari kishte vrarë veten apo pikërisht për shkak të shkëmbimit të zjarrit kishte ndruar jetë nga plumbat e forcave RNE-a. Ndërkohë që momentalisht u ndodhem në vendin e ngjarjes prej orëve të para të mëngjesit, Euronews Albania ka transmetuar këtë lajm hera herës me gjithë ndjesin, ndjesin ndërpres me që përmendë fshinjët, eksaktësisht me që përmendë fshinjët të banorëve, ndjekim pak dëshmitë e banorëve të zonës të siguruar nga ti dhe cila këtu në Tiranë përmes te. Ndjekim pak çfarë kanë thënë fqinjët e banorëve të zonës. Ore, është 11 natës. Si shme thanë, ata që janë në afer. Kështë ga ditë të soqen me ti, të birë me qytë të armës e kishtë. Pasaj filmara do ditë që më qëtë ka pasur shqetësime në përpara, ka pasur shqetësime, mendore. Po, po bërë 60 vjetë përpara, të si ishte mire bukur, si ishte bante,
Secimi i fundit ka qenë tashi në fund fare, kështu që ka pas dhe me të birin, lose ku marë, drogë, nuk e di, nga e tiju. Më shumë secimi ti ka pas nga i birin. Me tërë fshatë nuk mirë ishte. Kishte që edhe ku ishte ishte më mendorë, nuk në fliste e gjende kështu për zbende sa ma tja. Nuk. Ka që njëri i shetë kështu gjende. Kishte ardhur në një policia? Jo, asë kishte patur problem për policia, nuk. Ja, la gjeton, ere pashin do së njëtiu. Këj më duke nga Berasi, një fshatë në brapa. Nga pa thodë dësë këtë mirë. Po, zhurmë të gjova, mirë shtenë teke, teke, zhurmë teke, tre zhurmë a dyshe, një teke prapë, më duke së kur qenë një nëndë. Isha larkë në distancë, unë thashtë ishte në zhurmë la marinë, në zhurmë. Në në punim që bëjmë të mekanikë. Ramiz Musolari? E njëkni? Se. Ok, këto ishën dëshmite e siguruar nga kolegu Gjensil Shkëmi. Gjensil, jemi sërish bashkë, besoj vetëm pas pak qasësh do të kemi në ekran dhe video në siguruar nga anë e sil nga anë e policisë së shtetit që të rëgon operacionin dhe në neutralizime 62 vjeçarit. Por, duke ndalu Gjensil, fakt e jo që thamë shinjën që ka qenë një person me probleme, por nuk ka ardhur njërë policia më parë. Tani, qëfar mundim tjetër? Për të mos e rënduar figurën e ndjerit nga ana e spitalit rajonal të Korçës, nga ana e komshinjve, përveç atyre dëshmive të cilat ne i transmetuam. Shumica prej tyre dëshmojnë se pikërisht viktima Ramiz Muçllari, autori i gjithë kësaj ngjarje, i cili më pas u neutralizua nga forcat rajonale, nuk ka qenë një person i dhënshëm. Jes, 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 të policisë të filmuar nga kamerët e policisë, pra këto janë dhe momentet të filmuar me dronë dhe momentet ku forcat rajonale hynë në banesë. Por Gjensil, është për ty. Për të mos e rënduar figurën e të ndjerit, autorin ngjarjes dhe sagës së plot, nisitarit të sagës së plot, përveç atyre dëshmive të cilat Euronews Albania i transmetoi pak më parë, burime nga spitali, burime nga policia, burime nga mjeku i cili e ka diagnozën e personit të Ramiz Muçllari, i cili sot është i ndjer, bëjnë me dije se ai asnjëherë nuk ka ushtruar dhunë ndaj familjarëve të tij. Ka qenë rasti i ditës së dieshme, pra ai ka shkuar në spital në gjendje të rënduar shëndetësore mendore, ka ardhur në shtëpi, ka ushtruar dhunë, e ripërsëris edhe një herë, thik në shpatull për bashkëshorten, qytën e armës të Kallashit në fytyrë ndaj të birit. Në orën 2 gjysmë ka mbërritur policia në vendin e ngjarjes e më pas atë të cilën unë si përmenda. Pra, e ritheksoj edhe një herë, është një person me të meta mendore, një person i cili prej 20 vitesh ka marrë mjekimet adekuate, ditën e dieshme gjendja e tij është ka qenë tetë rënduar, ai ka marrë mjekime në shtëpi, ndërkohë që asnjëherë nuk ka ushtruar dhunë psikologjike apo qoftë edhe fizike ndaj familjarëve të vet. Janë nga fshati Beras, prej disa vitesh kanë ardhur, kanë zbritur poshtë në afërsi të fshatit Malish, në afërsi të lagjes Qesarak. Punët e tyre ishin punë që merreshin me bletët, me mjaltin, ndërkohë që e ritheksoj edhe një herë nuk ka ushtruar asnjëherë dhunë ndaj familjarëve të tij përveç rastit të ditës së dieshme. Okej, Gjensil, ti e përmendë pak më herët, por gjendja e bashortes dhe djalit është jashtë rrezikut për jetën, pra kjo ka rëndësi, kanë dëmtime në këmbë dhe në kokë. Jashtë rrezikut për jetën, kam hyrë brenda në spitalin. Po. Kam hyrë brenda në spitalin rajonal të Korçës, i kam parë, nuk më është lejuar për të komunikuar me ta. Në fakt edhe gjendja e tyre është e traumatizuar, plag në shpatull ka marrë nga bashkëshortja, plag në kokë dhe në pjesë në gjymtyrë të tjera të trupit ka marrë i biri. Janë plag të konsiderueshme, por janë jashtë rrezikut për jetën, çka do të thotë se momentalisht ata janë në gjendje të traumatizuar dhe ende nuk dihet nëse e kanë marrë lajmin se pikërisht bashkëshorti i Pllumbeshës e jati i Kamberit është neutralizuar e sot është i vdekur për shkak të shkëmbimit të zjarrit nga ana e forcave RNA. Okej, okay, a vetëm një korrektim të vogël që sil për të qenë korrekt në terma që përdorim, person me probleme shëndetit mendor, jo me mendje mendore, probleme person me probleme shëndetit mendor është termi korrekt që duhet përdorim dhe për çka nuk ka problem, që sil janë djem në ngjarje dhe është normale tensioni dhe gjithë ajo çfarë ka parë, por thjesht për të qenë korrekt me terma që përdoren, person me probleme shëndetit mendor. Gjensil, shumë faleminderit për të raportimin të parë, por nëse ke gjë përshtuar, po. Duhet të theksojmë. Më lejo vetëm diçka. Ka qenë një situatë e rrezikshme për shkak se mendohej se pikërisht personi do të dorëzoi, edhe pse në fakt forcat rajonale kanë qenë në vendin e ngjarjes prej orës 2:30 të mesatës, por
bërë, komshinjt kanë qenë të traumatizuar, gazetarët kanë qenë të traumatizuar, policia kanë qenë të traumatizuar, sepse nuk ka qenë një shkëmbim zjarri, ka patur disa herë shkëmbime zjarri midis Ramis Muçllarit dhe forcave Renea. Pra, fillimisht mendoj se ai do të dorëzoj, sepse u krijua edhe një ndërmjetësues, ndërkohë që si përfundim zgjidhja vetme ishte shkëmbimi zjarrit dhe neutralizimi i tij nga forcat Renea. Okej, okay, Xhensi, shumë faleminderit për të raportim part, lutem, nëse do kesh zëra të tjerë të banorëve, të afërmëve, lutem kërko më një herë linjën. Të përshëndes dhe të uroj punë të mbar.